është afruar një në një masë shumë të afërt, mm. e cilë është ndaluar, duhet nuk e, edhe ajo pjesa ku zhvillohet së faktikisht të ndryshon e, nga një vend një vend tjetër, sot përshka të rathanave që ishte sheshi përthuje pëth, si i blokuar dhe një shesh i cili është në një shesh të hapsirë publike, jo rezidenciale, kjo shumë e vështirë për të realizohet një ceremonie tjilë, pasi presidenca nuk ka objektin e saj, dhe se ka edhe hapsirën e vetë ku zhvillot ceremonia, kjo e penalizon. Por edhe një fakt tjetër që e kam vure në këte takim, unë e kam pas një loj në shtap, një loj e, mas respektis, po e them në atë cilësinit në ansës të një skandali, ku dykush njëri prej stafit të pritës të presidentit të Vjosa Osmanit, e ka shkëmbyrë shkëmbimi duarve dy delegacioneve, faktikisht gjatë prezentimit e dy delegacioneve, realizohën nga kretë e shtet, shtetet dhe prezentojnë antarët e delegacioneve. Në këtë ras, dy kush njëri prej, ose njëra nga këto në përfajsus të presidencës o të këshiltar e ka zjatur dorën dhe ka shkembi dorën me dorash, ka që është një shkeli rëndë, përba një shkeli të rëndë të këtë rast, dhe kjo është munges e atyre përveç se respekti, po dhe munges të karakterit dhe të një zurëtarit e lartë të shtetit, që cili nuk ka, e nuk ka të qartë ku shërben, për kërë shërben dhe cila është rëndësia një, një shërbesit e tjithë për qytetaj, për për, për shtetin e saj. Pra, kjo është një shkelerant. është një faktit e që ka qenë në gjatë sërmonis, në, në zyrë, ku ka pas takimit të tatet me s'dy krejve të shteteve, faktikisht aty ka qenë edhe një ndërprej në gjithë elektrike, e cila ka zjatur në bas të informacionëve që kemi rrëth 20 minuta, këta kema zhvilluar pak të parë një gjithë elektrike, qëfar përbënë edhe kjo një shkelje, ose përbën një lojë, po them një lojë mos e, kujdesis, po them me qëllimshme, mos kujdesi në këtë rast nga ona jon për mikun që li ka vizituar edhe për faktin sepse institucionet shtetërore në bazë të rregullave dhe ligjeve dhe në bazë të kujdesit ata kanë edhe përveç përveç energjisë që ju jo vjenë në përmese në tyre që në përmese korporatet e Kosovës, jo, të vitërën të Kosovës, ajo ato e të pajisur dhe me në generator. Pra, një një, një takim të rëndësis, shumë të rëndësishëm, të ketë pa energji për rrëth 20 minuta ku takimet, këto dhe takimet zjasin në zakonisht rrëth 30 minuta. Dhe më thëmë, përthuj se 90% e takimin e zhvilluar pa energi elektrike dhe kjo është një një, një imazh i keq ose mm -hmm. thjesht s'po e çojnë rol në rolin po e incidentit, por një imazh i keq i cili lën në këto takime të nivelit të lartë. Pra duhet të ketë kujdes në këtë rast dhe duhet të, të, të merren pra, masat të rigoroze për pritjen e nivelit të lartë. Po eh, presidenti ka pasur sot edhe një vizitë që nuk u shpërndan nga mediat, ka mm -hmm. ai ka vizituar dhe kontingjentin e trupave eh, të Maqedonisë së Veriut, të, të cilët shërbejnë në në rajonin e pesë në kuadrë të këforit aty ku është këtë këforit dhe drejtorin trupat italiane. Pra, është një, një trup rëstadhjet të ushtrakesh Macedonës e Macedonë, le Shërben, e në në kuadrë të këforit, dhe aty ka pas një vizit të prezidenti i cili nuk është nuk është prezentuar në media dhe kjo ka qenë një vizitë e cila unë shoh shumë pozitive në këtë rast edhe një frym ndryshe të dy të dy, dy fqinjve pasi siç e theksoi dhe, dhe zonja Osmani, prezidenti Osmani që Për të këtyre, kjo është një frujme misis të cilat të kemi të një të, një të, një të, një të, një të